Falënderimi takon Allahu Dhul Gjelal, i cili na ka bë pjestar të dinit islam. Salavatet më të bukura janë bi Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam, bi familjen e tina të pastërt, bi shokët e tina të rima dhe besnik. Lusë Allahu Dhul Gjelal që në këto salavatet me pas hisë edhe ne, të cilët kemi dëshmu që Allahu një është dhe se Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam është i dërgumi i fundit i tina. Fjalë kjo është ka mas shumë të egzon Allahu Dhul Gjelal, pa të cilën dhe thot nuk ka shpëtim asë ndu një asë në ahiret. Vëlezër të dashër, gjdo kun ndu një ka klasifikime, edhe gjdo kun ndu një ka vlerësime, ashtu që nëse nalemi me i këshirë mujtë të cilët Allahu Dhul Gjelal ja ka dhonë njerëzijës, e shofëmi se këtë mujë Allahu Dhul Gjelal e ka dalu prej mujëve tjerë, duke e zgjedhë këtë mujë për me zbritën librin e shenjtë, Kur'anin. Po nëse i shofëmi venet, ka lëlloj vene, ndërtume të pandërtume, po veni më i mdashur, më i mirë të Allahu Dhul Gjelal është Mekja. Dhe në ta dhe thot e ka vënu e shtëpijën e vete për me shku njerëzit dhe me madhnu Allahun Dhul Gjelal. E nëse i këshina ditë më të mira janë 10 ditë e Dhul Hijjës, në të cilat ditë veshën haxhilert për me shku dhe me madhnu Allahun, atina i kosh mi falë. Po nëse i këshina net, atëherë net apo nata më e bukur është nata e Kadrit. E nata e Kadrit, o vlezën, si pas shumicës e dietarëve islam, është qëto 10 ditë e fundi që ka në kanë metë, se dhe 10 netë në kanë metën dhe thotë për me falë dhe për me madhnu Allahun atina i koshmi falë. E isha Allah, Allahu Dhul Gjelal në i ban nasip që me mëri këtë natë. Djetarët islam për bini shemëll edhe përthojnë me kanë se dikush tjep 10 arka edhe thotë të qdo 10 arkat ashtë tesari. A e lip veshtë njëna ark, apo i lip të dhejtat? Jo, thot, a i meqmi i lip të dhejtat. Pse? Se zdijëse të cila mundët më konë. Ka ardhë, thot, në për hadithet e pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, ku thohet, lip në natën e Kadrit, në muajin Ramazan. E masane i ka përcaktu pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, pak ma tepër, lip në natën e Kadrit, 10 netët e fundit të muajit Ramazan. E qëtaj na bua që mo pison të hindan që të 10 net, e jo një ashtë dhe thot me praktiku këtë hadith të pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. E kishte tradit pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam këto 10 net e fundit që shtojnë kana me shtrëngu rypin. Ha? Për shka me shtrëngu rypin, kur do njeri dhe thot me punu, e shtrëngon në rypin që t'ja nise me punu. Edhe pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam e shtrëngon të izarin e vetë, po leje që e shtrëngon të izarën e vetë, e obligon të edhe familjen e vete, e shkoj ke edhe të bije e vetë Fatimia, e i thoj ke Asajna, edhe i thoj ke dhondrit vetë Alis, qunu edhe falnu. Qunu edhe falnu se i kini për para veti këto 10 ditë, 10 netë, të cilat dhe thot janë shumë me vlerë. So janë me vlerë këto? Një ditë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam piu kallzon shokëve të vet për një katër burra prej Beni Israilve, të cilët 80 vjet e kishin madhnu Allahu Dhul Gjelal duke mos bën kur një çfarë gjunohi hiç. Edhe shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam diçush u emocionuan për kësaj pune të madhe të cilën do thotë pas kanë bën këto katër burra Beni Israilve. E këtë emocion e pa kush Gjibrili alayhi salam. Edhe erdhe i tha pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, unë e peshoj që shokët e tu janë emocionu, po thuj atinve shokëve tu se Allahu Dhul Gjelal për ta ka përgatitur një natë e cila natë është më e mirë se sa ibadeti i atinve që e kanë bërë 80 vjet. Allahu Dhul Gjelal në Kur'an ka thonë inna enzelnahu fi lejlet il kadr. Na ty o Muhammed ta kemi zbrit këtë Kur'an natën e Kadrit.
dhe thot natën e kadrit Allahu dhul gjelal Kur'anin ton e pas ka mor pi lauhi mahfudhit edhe Gjibrili e ka prun ku në qielin e dunjojës. Masën e për thot Ibni Abasi radiallahu anhu mrena 20 viteve ja ka prun ajet kujna Rasulullahi sallallahu aleyhi ve sellem. Ama natën e kadrit prej lauhi mahfudhit e pas ka zbritën ku në qielin e dunjojës. E kjo natë është natë me bereqet në të cilin natë Allahu dhul gjelal për ja bjen njerëzijës ligjin e fundit i cili ligjë ma nuk ndryshohet të këtë ditën e kiametit i cili ligjë do thot e ka pru me ka me vullin e pejgamberis Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam. E tash na mujna me parashtru se shka dhe me thonë fjala kadr. Fjala kadr do me thonë qaj shka ka vler, shka ka pesh, shka ka rëndësi. E kjo natë e pas ka vlerën e vete, e pas ka rëndësinë e vete, e pas ka peshën e vete. Po sa e ka vlerën e vete, sa e ka rëndësinë e vete? Allahu dhul gjelal për na parashton neve këtë pyetje për thot, wa ma edrake ma lejletul kadr. E shka dini ju? Se sa e ka vlerën dhe thot kjo natë? E pas taj qka? Allahu dhul gjelal për donë me na ispjegu se sa është vlerë e kësaj natë. Thot lejletul kadri, خير من الف شهر ناطه قدرت اش ما مير سي سا 1000 موي انا سي مر مي لوغاريت دو تو 1000 موي دالين همنه 83 vjet 83 vjet e 3 muj e pa kopi neve shka rnoin 83 vjet e 3 muj e çaj i cili mundohet me mri kët nat do ta kesh shpërblimin sa sikur këta burat të beni Israilve të cilët 80 vjet e kanë madhnu Allahun dhul gjelali nuk i kanë bo kur një qfar më katja dhe kur një qfar të keqe dhe thot që ka që ko ka një ymër e njeriut kujna që atina shka jeton fazlallëk se jeta e muslimanit me 60-dhe dhe 70-dhe e për këtë arsye pra duhet mi avnu menën që me mujt diçka me përfitu për kësaj nate. Pasaj për thot Allahu dhul gjelal duke dasht me spjegu hala ma tepër të nëzëllu lë melaiketu vë rruhu fiha bi idhni rabbihim min kulli emër. Këtë natë Allahu dhul gjelal izbret me lachet e në kryet tinve Gjibrilin aleyhi selam për shka me prunu me prue se cilën vepër e cila dhe thot dhe të bëhët mren aktiviti. Njani e paska vet një djetari paska thonën pa nuk i ka shkrujtën Allahu dhul gjelal për caktime tona 50.000 vjetë para se me ardhën në ndunjo. Ka thonë po i ka shkrujt 50.000 vjetë para se me ardhën këtë dunjo. Ama që të për caktime shke i ka pru i bjen dhe thot për një nat edhe masëneja të për caktime dhe thot shpërdohën. E që të për caktime vinë natën e kadrit e njapi për caktime vashtë se kush si vjetë kam ja bo Allahu dhul gjelal nasip me shku dhe me vizitu e shtëpijën e tina ishalla Allahu dhul gjelal në ban nasip. Në qëto net përcaktohet se kush ka me jetu edhe këtë vit edhe kush nuk e jeton. Allahu alem në mot me ka jemi gjalla po me ka nuk jemi. Kush pineve ashtë edhe kush pineve nuk ashtë. Dhe thot në qëto net përcaktohet. A ki me jetu mo halo apo s'ki me jetu. Për ata s'fje pra duhet me lutë Allahu dhul gjelal që nëse na ka shkrujt në renin atinve shka si vjetë duhet mu taku me madhina Allahu dhul gjelal, ishala Allahu dhul gjelal na merë faqe bardhë edhe duke na i fshi gabimit. Po nëse na i ka bo nasip që me jetue, ishala Allahu dhul gjelal na i shkruun se vapin e kësaj nate. Selamun hi e hatta metla il fejr. Dhe thot kjo nata shpëtim sa tek te erti sa mos del sabahi. Dhe thot kur qohësh në këtë nat, cilën do pjesë qohësh, Allahu dhul gjelal ti shkruun se vapet edhe punët e tua të cilat ti i ke bon. Pra ta syje pra ka arme hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kush e fal namazin e acis me xhamat ju regjistrohet sukur mu falën gjysën e natës. E masën e kush e fal edhe namazin e sabahit me xhamat ju regjistrohet sukur me pas falën krejt natën. Nëse nuk kemi mujtën që këta me praktikue ditë që ka në kanë shkue, të mundohemi që qëto ditë ta falmi acien, edhe namazin e taravis, edhe namazin të cilë dhe thot i falë hoxha tjerat me gjemat,
edhe masin të mundohemi edhe sabahin dhe thot me e fal. Ashtu që Allahu Dhul Gjilal na regjistron për atinve të cilët e kanë mërin natën e kadrit. E mrena kësaj kohë nëse mundemi me fal dani reçat na file ose me bo dani dua pak ma tepër, të mundohemi që sa ma tepër të bojna për kanë për shpirtat e tanë edhe për familje tana. E kishte tradita Aisha radiallahu anha me vetë për Amiri sallallahu aleyhi ve sellem, e i thojke, ja Rasulullah, nëse muj me mërinu në natin e kadrit, cila dua është ma e mira? E i thojke për Amiri sallallahu aleyhi ve sellem, oj Aisha thuj, Allahume inneke afuun, kerimun, tu hibbul afe, fa'fu anni. Qëka të më thonë, o Zot, ti e falës, më fal mua. Shkurt, dy lafe janë këtu. O Zot, ti e falës, e do faljen, më fal mua. Ashtu që këto net të mundohemi sa më tepër të kërkojna prej Allahu Dhul Gjilal me na e fal gabimet tona, se nuk ka njerë pa gabime. Këtë kena gabime, po më i mirë është qaj i cili kërkon falje për gabimet e veta. E Allahu Dhul Gjilal shumë, shumë ju bëhët qefi kër robi i vetë del për paramanisa Allahu Dhul Gjilal edhe i thotë, o Allah, unë jam robi jëtë, më katari jëtë, qka unë e këmë bëhë gjunahe, e ti gjunahe të mija i din ma mirë sësa qka i di unë, mi falë ato, ja Rabbel Alamin. E ju bëhët qefi Allahu Dhul Gjilal, pse? Se robi u këthi të kushte Allahu Dhul Gjilal. Për këta syje pra, janë edhe pak net. E zakonisht njerëzit kur dalin gara, ka funi japin zërë ma tepër. Zakonisht në zonsat, kur shkojnë shkoll, para se mësohet shkolla që atëherë, japin pak hygjim ma shumë, me i përmisu notat. Edhe na pra, në këtë mujtë shenjt, na kanë metë edhe pak net, të japin pak zërë ma tepër, që të përmisojnë notat e tona, dhe raportin tonë me Allahun Dhul Gjilal. E kulu ka u liha dhe vëstakru Allah li vë lekum, wa akhiru davana, en ilhamdu lillahi, rabbil alemin.